në vazhdim, du me thirë të utën, të uta Sadikun. Mirë mrama të utë. Mirë mrama në hem. Si e të utë? Si po kalon tyre ditëve? Mirë, ty be mirë. Jetë që shene. A do me në tregu të gjithëve, edhe a do me në përshëndet, a do me në lëshu në i slogan të njohur nga goja jote, a do me në dhën mundësin të qeshim me ndonjë skeq apo me ndonjë barcolet. Pa i vatë bohe brenajmë, qka me tonë të shpia, o me tonë të ongër që ko marru kësi farë shtrukë, dhe që shpithëm e rëtini për thëjë këta kështë e italesh, dhe për denë kështë e namat, asë, o me tonë të ongër që bëhë një për ty. E më një hyrë në kej. Pa i qa me tonë bre, dhe që më dojnë a mu të rosh mu bohë, fitu hongër, ha, pi, nej, jam oj të fnek, oh, na, e ma. O, shëhere të më kupe, o, shëhere të zdi qka të këftë ti. A e dini bre qka të më bo që kjo shëhere ti. Pap ma shihni kry që shët të më vim të njera o për ta, njera o për ta. Hajde dhe këte na me nejt. Qëre ti, a jo të dosh me ma në tërë të mund, me shkun atje, mi nek, me ju bërë rëk të eric, mi a bë bukën, mi a fshi punt, mi a lo tesha, mi a lo kërej, papa në hamam të hyrës, bashkë se unë jëm hyra e veç në hamam të emin unë eri, unë du me nejt në shpit eme, me njerës të mi, me fmite mi, me burë të emin edhe mu knatsh, a mëre vesh, e ju marë ty me t'i bë punt aty, se që kjo farë këdra viru, si a që shpithuj, në ka thonë kërka mës me shku, asë mës me thirë kërka me nejt. Plus shka një sen ma interesant, o mëre popull, mëre popull. Nuk ka mu bli moska, edhe aty ku e zonë, ja 5 euro, ja 10 euro, një moskë që një herë e qëtë edhe tërtë më bërlëm. Thash, e kam këshyur mirë internetin, e fast ju kalzoj t'ja u demonstroj edhe une qysh bëhet moska me 70 cent një 200 supa. E merë palëmën e lakt një, e merë palëmën e lakt dy, i qep, i pas të rëndurët ndash, ndash ka dush po mira që shtë të fresk të amicit. Këtë një mi një, e palën një here që me prej ma lep, kom gërshonët. Ja bën trak që të një të prene, trakën që të në një të prene, a i dini pse bën kjo premje? Kja e premje bëhët për mi shti vishin në ta, pa pa qa qa qërë, ta është kjo krak në fëtjur fërt fërt edhe u kry puna moskës për qatë ditë, plus dërza, shëqirë që unë e pas gjithmonë, e pas ploki që të në ka orë që tashë, dërza gjithmon, pa dërza nuk bëm me livri, e dërën nuk ja qeni kërkujna. A, që ta kumpira që pëshifni që të, edhe që kjo e lukë. Kër në dhem ke këty krytë këtë në herës, kina pas që si farë ë ka mu ble. E tash mos me dalë për shpije, se du të përmet të shpi, i mërë kumpira të qëtë që të në përbali. Lugën e qëtë që ka anër se e ngrit ata të keshët me tali si magnetë. E lidh, e mor një një sahat, edhe të nga tjeta o krydhin ta, a mërë dresh, ditën e mirë pe hyres, e shama jeni shnësh e mirë. E falenderojmë të utën dhe do t'jekim diçka të bukur të realizuar me të utën këtu në sheshin e fjallës e mirë, e këngës e bukur këtu në odon në radio televizion në 21. Hajnë, ndjekim bashkë, qeshim bashkë, e knaqemi bashkë. O, mirë mërë, më që që e me një mirë, mirë mërë, mirë mërë, këta është si këllera për lasë, që shë në një mirë. A? Shëndetja. Qështu a? Qështu tash? Ja, a qështu a? E, po do fka mja u qukit fërë, e tash të shpija se spedin. Jo, edhe mund është në ikunja, kur ki qef kishe spedin, në qukë borë. Me tjarë rozmin, me tjarë E po, ara koronavirusi e u dom. U dom, ja u ka shumë një në ka. Ku interesantë sa që të vi që të gjithë bënë që është të më pretë. Apo?
Si, hila, me që shtesh e këto. Po, qka të bën ty koronavirusi, bre? Ja, mu, se anti, bre, valoj. E nuk mundet asë një centimetr katëror me ta hapër. Po, që, bre? Ola, e, se, bre, që qka të bëva? Kia, ode, duna, që shtë një krivin me bo, me orto dhe me t'kallzue. A, që, kjo krivina, qka ke? Kfes. Kfes. Me falë, kfes. E, mirë. Për mu bile këfes shumë dashtë të kështë. Se di që si e shpis, po më duket. A di qa ka të re? Hajde. Ja, ma së më thuj. Ma. Ja, shkëllqore pa të. A peta? A pet! Ma! Edhe me koronavirusin. Na ka thirë në drek, shëhreti. Shëhreti? Shëhreti! Ma, e me shëhreti ja, ma, drek. A shëhreti ja, ma, se gjithë të përzi, ma. Na ka thirë neve, kretë bjave. Normal, tha. A me moska pa moska? Ja, bën gërë. Për bërën, kjo shumë mosun gërë. Zatë të përveç për gukët e shkadole. Normal, tha, hajde një për drek, tha, bukën, normal, duna me bone. Pa mas i kështë një krejt, bia, ta shtybe përboj, se për motrat mija e baj bre me buke me krejt. Shku me qëvane bukën e deti qysh. E në mrana e të shtrova sëfrën, astollin, me ta në qysh dio në mo. Prej supe deri peshka tje, kejt. Që edhe peshka? A peshku në thata, a kështu? Ja, ja, kështu pak, a përti kështu pak. Mirë, mirë shumë. Përti të mirë. O, e lëm nej, se të hongër buk të ashtu, a që shë bëjtë, a i gare, e kështë më njën i tjetëri. Kura i vlovi, ti hi, keshke, hi, hi, keshke, one. O, bre, vlovi, jam, qka u bo? Tha, jam me ty, tha, me shërreti, po kështë. A di, ndë kja, i di, qka më në kaldune. Ja, fol, fol. Qysh bre ta shëhret të natë dënim të mafa me pagum të apri policis. Qysh bë njëri që asi gabime, a ja bëjke këshë mësi. Mama. Këmet më sfalë, po. Kjo apet, kesh kesh, a, tha, që të ko diçka qa ka nuk. Tha, qysh, kalzaj, kalzaj. O, tha, te mjaft mëse, dhe nga folë gramatiçke. A, gramatiçke ajo, evo. Tha, mjaft më. Ta une duke e nga veturën, hyra në tunel. Ta si kam hi në tunel, më nali polici dhe më denoj. Kjo e qka të tha polici? Më tha o ti shoqët, a pse nuk i ki vez dritat kur ki hi në tunel? Qka i theti edhe vish bëjke kështu lavjem? I tha shën shoku polesu në nuk di ku ndër prerë si mi kol dritat e tunelit. Për të bregë lëpësht, a zëtë, a zëtë. Ne, se që aty, kejtë zë e pasim ka paka, përdi. Po? Kur dikur, tha, a dini qka, tha, unë ju kom thirë, tha, këtu, tha, si familje ngushta, se pa ju vetë, juve njëherë, tha, a dini unë nuk vetë prej, a dini kështë shëhreti, ja, pa, shëhreti, tha, e thira familje ngushta, se problemin kryesor, tha, a dini, tha, o, hjek, tha, gjysa, tha, se koronën, tha, e kom, na u këqërëm njëherë. Koronën? Po, qërëte, që, koronë na u këqërëm njëherë. Po, tha e mandej, tha pjesën tjetër, adin, kurave dhe koronën, ta qëtësi. 5 minuta, na veç po këshyrëm, veç kur ka bo, apë që hu, këshëm këtja, kiu! Ati hun kontë më rena em, ati harun senë dhe ajo, qka u bo, bre, mas njëve, ta shë gramatishke janë njësi me folësina. Shikon. Oh, kuku, qka u bo, qka u bo, qka u bo, dollëm në barë, ajo manina, unë këshëm, mësa vetë, mësa vetë, qështë asë për djenë more. Tash neve kunatave as dite që shme na mytë ndryshe, tash po për na thuje këm kërënën, tash me virës dhe me këti skifaj që na mytë e neve, more bre tut me të dhe jo, oh, jë bre virusin, banketin e shënetis djalli që po dojtë me bo, ta e këm thirë ta kërënën, ta me në sretin, me na bo mundi. Edhe? Kur gjeja njëse me kishe, u këthujmë kishe mrena. Ura hatu, qëtësia petë. Ja, ja, ta shuhi mrena, nuk më isha si që të janë njësi me më kupë mu. Ha. Ta shë, në shuhre të hikë shë mrena në kopë, si për qofë, të këtë e shumë për shëgarë. Ta shë, ajo, këtë është ma frikë të psihiatri? Ajo këshu, po, tha, adin, kam qenë. Ta shë edhe qka të tha? Ta unë i tha shë, ku doktoru në shpresoj që mu shëru ma shpejse edhe jam ere në moshë edhe krejt. Ta shë, qka tha doktori? Tha, zotja shuhërejtë, tha, buda lëllëkën, mosha nuk e shëranë. Buda lëllëkën? Nuk e shëranë asë mosha. Aj, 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 aj
Qa ty ku kriu ajo qëtësia e modhe, ti din që shyretja në emision në kalum ma ka... Po e di, qa? Ma kanë tërt. A ta kanë tërt, a? Edhe unë tu ta thash mos ta kanë tërt prap. Ja, ja. Do të falenderojmë nga zemra gjithë këta që munduan sonte të japin diçka nga bota e humorit, e këngës, po do të lidhemi në vazhdim me Bajram Dobrën, se si duket u karantinizu. Mos dezinformojmë, është izolu, si mas premisave që janë dhënë, që t'jemi të kujdesëm, e me që a i dihet është babi një vajzë tretë, sa po lindur, edhe ma i kujdesëm. Mirëmbrëma Bajram. Përshëndetje najmë nga ana ime, dhe ju përshëndes të gjithëve, uroj dhe shpresoj që kjo situatë e krijuar të kaloj sa ma shpejt, e të mbetet vetëm një ëndër e keqe. Une ju bëj thirrje të gjithëve që t'i përmban rregullave të caktuara nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, sepse sa më të disiplinuar dhe të kujdesim që jemi ne, aq më shpejt e kalojmë këtë gjendje. Andaj ju përshëndes në njerë të gjithë, në gjithë shqyques të televizionit 21 të Odeonit, me një këngë që do ta improvizoj
vetmuar këtu sepse nuk e kam as rritin këtu, po do të ndohem vetëm. Besoj do urojë të bëj çaj falënderës. Respekt shumë më pas. Mësafirë të ndëruar, ishte kjo e tëra sonte, jemi munduar që të cilim diçka të bukur, edhe duke qëndruar bashk, edhe duke folur bashk, edhe duke komunikuar bashk, edhe duke rekapituluar diçka bashk. Shpresoj që javën tjetër të jemi të gjithë shëndoshë mirë, ta kalojmë këtë ngjarje, ta kalojmë këtë sfidë të madhe, jo vetëm të Kosovës, po dhe të gjithë njerëzimit, e të jemi bashk në jetën e këngë. Në punë e në dashuri, jepni shumë dashuri. Natën e mirë, miru pashim javës tjetër.